Ne jemi sërish të së bashku dhe sillim pak në vëmendje drejtuesit e qarqeve çfarë ka spikatur. Ditën e djeshme në fakt Partia Demokratike ka zyrtarizuar edhe një pjesë të drejtuesve të qarqeve. Në fakt gjatë paraditës së djeshme u zyrtarizua emri i deputetit Mark Marku, si drejtues qarku në qarkun e Lezhës, një qark në fakt që prodhon 7 mandate. Në fakt emri i zotit Marku ka qenë një emër aktiv, le themi kohët e fundit pranë Partisë Demokratike, duke patur parasysh që ishte pjesë e komisionit të vlerësimit të kandidatëve të ngritur që në qershor të 2020-s pranë selizë blu për të bërë në një farë mënyre përzgjedhjen dhe seleksionimin e emrave që do të përbënin edhe armatën e kandidatëve që do të shkojnë përballë socialistëve në zgjedhjet e 25 prillit. Megjithatë, në një intervistë për Report TV, zoti Marku ishte shprehur se nuk ishte asnjë ambicie për deputet apo për funksione të tjera politike. Megjithatë, ai është shprehur pas marrjes së vendimit nga zoti Basha se ka qenë një vendim i vështirë dhe një pozicion i vështirë për t'u pranuar nga ana e tij, por në funksion të maksimalizimit të votës dhe të kontributit të tij për Partinë Demokratike ka pranuar që të jetë pjesë e gardës që do të përbëjë dhe do të udhëheqë fushatën elektorale të Partisë Demokratike, konkretisht do të jetë drejtues qarku në Lezhë. Ndërkohë, ditën e djeshme është zyrtarizuar edhe emri i nënkryetarit të Partisë Demokratike, zotit Edmond Spaho, si udhëheqës i fushatës në qarkun e Korçës, ndërsa burime për Report TV thanë se në Dibra do t'i besohet pikërisht ish kryebashkiaku të Kanzës, zotit Xhelal Mziu. Me zyrtarizimin e këtyre emrave, në fakt Partia Demokratike ka përfunduar prezantimin e 8 drejtuesve të qarqeve, siç edhe më herët kemi raportuar, në Vlorë do të jetë drejtues qarku pra zoti Bujar Leskaj, në Elbasan do të jetë numri 2 i Partisë Demokratike zoti Gazmend Bardhi, në Durrës Edi Paloka, ndërkohë që ka pra janë prezantuar më herët edhe në Shkodër zoti Bushati, Elidon Bushati, dhe drejtues të tjerë pra të cilët kanë nisur punën në bazë me zyrtarizimin e emrit të tyre si drejtues qarku. Ndërkohë nga ana tjetër ende është pa një drejtues qarku Tirana, e cila flitet se do të ketë disa drejtues në zona të caktuara, ndërkohë edhe Gjirokastra dhe Berati pritet që të finalizohet në një farë mënyre emri i personit i cili do të udhëheqë fushatën e Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 prillit. Mirë, Daniela, do të përshëndetemi ndoshta për momentin, për të rikthyer ndoshta pas pak tek ty, teksa dali te zoti Basha dhe ne ta kemi së bashku këtë komunikim.